Mali zi pritë të zhvilloj zgjedit e para në filim të vitit 2023. Kështu ka bërtë ditur Nikola Gegaj, nga radhët e partisa presidentit Milo Gjukanovic, në një intervist për ABC. Deputeti social-demokratve së qaroj se politika në vend është në ngërç pas refuzimit të deputetve për të miratuar shpërndarjen e parlamentit. Si pas Gegajt, një kriz politike e tilë nuk është parashikuar nga kushtetuta. Nisur nga këj fakt, Deputeti thotë se presidentit i jepet kompetenca të shpalë zgjedit e parakoshme. Vendimi për datën e këti procesi pritë të caktohet pas zgjedjeve vendore të kësaj të djele. Rezultati i zgjeleve lokale në Podgoric do të rezultoj, zesish do të tregoj, ka se si, ka do të shkoj Malizi, a do të shkoj drejt Lindjes, apo do të vazhdoj të shkoj drejt përëndimit, drejt ati drejtimit që shkon të deri në vitin 2020, deri me ardhen e këtyra e këtyre forcave politike të cilët sot kërësojnë sëverin e malit Më 28 prill të këti viti, Dritan Nabazovic, kretari Lëvize Sura, me mbështetin e parti së u bëk rrë ministri i partë shqiptarë në Maltëzi, që do të ullhiqë të një qeverit të pakicës. Mirë po, marveshja Bazovic me kishën ortodokse serbe, shkaktoj polemikat të mëdha politike. Asja nuk u realizua prej agendit Abazovicit, e cila pra ishte në marveshje të nënshkruar me subjekte progresive, forca demokratike të malit të zi, por jashtë shpinet të tyre, jashtë mendimit të opinionit, në nëshkroj me kishën sërbe, pra marveshë themel, dhe le... Për si ishte lembeti promovuos i politikës e Aleksandr Vucicit le projektit të ti bota serbe në Maltëzi. Milo Jukanovic para disa ditë shkishtë të kërkuar shpëndarjen e kuvendit, pasi refuzoj propozimin e frontit demokratik pro-serb, demokratve dhe lëvizje sura, që e mio drag lekit që të mandatohet për të formuar qeverin e re. Mirë po këvendim nuk u prit nga mazhoranës e vjetër, të cilët nuk e vendosën në rend të ditës, propozimin e kreu të shtetit. Partit që fituan shumitë në zgjithet parlamentarit të mbajtura në gusht të vitit 2020, kërkojnë të mbaj një qeveri teknike me Kryeministër Dritan Abazovic.